vërtet do të ketë prokurorin e ri të përgjithshëm. Ne e vlerësojmë nisë, padyshim që ju jeni gjithashtu një kandidat natyror, duke pasur parasysh eksperiencën tuaj, sidoqoftë nisma vetë gjithmonë diçka personale dhe ne për këtë ju përgëzojmë. 2 fjalë nga ana ime përpara se t'ju jap juve fjalën për një prezantim të shkurtër, thjesht për të treguar fazën në cilën gjendemi tani dhe ç'na pret përpara në këto ditët në vijim. Siç e dini, ne tashmë kemi mbyllur fazën e parë të procesit të përzgjedhjes kandidatëve, që është faza e verifikimit të plotësimit të kushteve ligjore dhe në përfundim të saj ne dolëm me një vendim i cili miratoi listën zyrtare të kandidatëve dhe ju jeni një ndër 3 kandidatët dhe për këtë ju përgëzoj. Tani jemi në fazën e vlerësimit thelbësor të meritave relative të kandidatëve. E quajmë vetëm me fat që ju kemi ju 3 si kandidat. Kjo jep mundësinë Këshillit që të bëjë një zgjedhje të mirë, një zgjedhje që na nderon ne si Këshill dhe një zgjedhje që i bën mirë vendit tonë. Mënyra se si vijojmë këtu është që ne ju japim juve fjalën për një paraqitje të shkurtër, 10-15 minuta, ku në një farë mënyrë ju përsërisin në mënyrë të sintetizuar ato çka keni thënë në platformën tuaj, ndanime në vizionin, objektivat që do synoni të arrini në rast se zgjidheni në postin e prokurorit përgjithshëm. Pastaj antarët e Këshillit drejtojnë juve disa pyetje dhe në fund pastaj edhe miqtë tanë ndërkombëtar ju drejtojnë një pyetje. Dhe në këtë rast, në rastin e pyetjes që vjen nga miqtë tanë ndërkombëtar, ju mund të zgjidhni që t'i përgjigjeni asaj ose në anglisht, në gjuhën që ata e bëjnë, ose në shqip. Edhe këtu kjo është një nuancë që Këshilli e merr parasysh në vlerësimin e aftësive tuaja gjyqësore, që është një nga komponentët shtesë të vlerësimit. Në rast se juve e gjykoni të nevojshëm që të depozitoni dokumenta shtesë në Këshill, përveç atyre që keni depozituar gjatë fazës më të hershme, zonja Marko për shumë përfitoi nga kjo mundësi dhe solli disa dokumenta shtesë, edhe ju jeni i lirë ta bëni këtë në përfundim të kësaj seance, por zgjedhja është e juaj. Në rast se gjykoni që ne i disponojmë të gjitha dokumentat që do na mundsojnë ne të gjykojmë për profilin tuaj si kandidat, nuk është e nevojshme. Në rast se mendoni që duhen të tjera, ndihuni i lirë që t'i sillni ato mundësisht që sot. Unë nuk do të zgjas, po e ndërpres këtu dhe po ju jap juve fjalën, siç e thash, për një paraqitje sintetike të vizionit tuaj. Zoti Çela, fjala është për ju. Të nderuar zoti kryetar, të nderuar antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, e vlerësoj shumë zhvillimin e seancës sot me praninë e mediave dhe kjo tregon fakt që zgjedhja e prokurorit përgjithshëm ka një interes të madh si për media në qoftë dhe për opinionin publik. Për këtë arsye unë do doja që prezantimin e platformës, të cilën natyrisht e kam përgatitur në mënyrë të koncentruar, ta parashtroja para jush, para medias, para opinionit, pasi mendoj se është thelbësore që përveçse ju që tashmë jeni njohur me elementet e platformës që unë kam përgatitur, edhe media dhe opinionin publik të kenë të qartë se çfarë vizioni, se çfarë plani veprimi ka kandidati për prokuror të përgjithshëm për 7 vitet e ardhshme. Kjo platformë përbën në thelb një plan strategjik që mbar një vizion për të ardhmen e organit të prokurorisë, të mbështetur në vlerat themelore të një sistemi prokurorie europiane, parashikon veprimet konkrete në drejtim të realizimit të objektivave, si dhe një sistem të vlerësimit të implementimit. Idetë që do të parashtroj në vijim janë shprehje aspiratës për një prokurori bashkëkohore, profesionale, efikase, që përfaqëson vlerat më të mira. Ka ardhur momenti që rikonceptimit kushtetues dhe ligjor të organit të prokurorisë të jepet tashmë jetë përmes kontributeve individuale, përpjekjeve kolektive, bashkëveprimit e kohezionit institucional. Prokuroria ndodhet në një fazë transformimit të thellë, për shkak të ndryshimeve të rëndësishme ligjore në lidhje me organizimin e saj, të mbështetur në parimet e decentralizimit, pavarësisë dhe autonomisë të prokurorëve. Kjo fazë ristrukturimi dhe përshtatjeje me rregullat e reja procedurale është shoqëruar dhe me krijimin e strukturave të reja mjaft të rëndësishme, si Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Inspektorin e Lartë të Drejtësisë. Përveç këtyre fakteve, ne së pari duhet të konstatojmë se cilat janë problemet reale që ka hetimi në Shqipëri. Për të arritur më pas dhe për të definuar planet e veprimit, objektivat tanë dhe se si ne do arrim të sintetizojmë
planifikimin e tyre për vitet në vijim. Për gjatë tyre viteve, problemet janë të njohura, janë kronike, ka dhe të reja të cilat kanë lindur për gjatë tyre viteve të fundit, ato lidhen përgjithsisht me cilësinë e dobët të hetimeve, me rënien e efikasitetit në përdorimin e metodave speciale të hetimit, me numrin e ulët të konfiskimit të aseteve kriminale, me pamjaftueshmëri dhe përdorimin inefikas të burimeve njerëzore, financiare dhe teknike, mos koordinimi i punës me shërbimet e policisë gjyqësore dhe dobësitë strukturore në organizimin e hetimit, mungesa e impaktit të hetimit në të ndjekjes penale në uljen e kriminalitetit, kemi sot politika penale që unë i konsideroj të pa efektshme, ka një besim në rënje të publikut ndaj performancës së organit prokurorisë ashtu si dhe ndaj sistemit të drejtësisë në përgjithësi, kemi raste të mos respektimit të drejtave të mbrojtjes, ka një mungesë të meritokracisë në promovimin e prokurorëve, ka një mungesë të pavarësisë reale të prokurorëve. Tashmë magjistratët, siç e dini, kanë dhe një mbikarkesë në punë për shkak të situatës së krijuar për shkak të procesit të reformës, ka vazhdimisht një problem që është konstatuar dhe sërish vazhdon të konstatohet, pamjaftueshmëria profesionale e policisë gjyqësore. Për këtë arsye, përcaktimi i objektiveve lidhet me natyrën dhe përmasat e këtyre problemeve, me kapacitetet njerëzore, teknike dhe financiare që ne kemi në dispozicion, me instrumentat ligjore në fuqi që mundësojnë ndërhyrjen, nivelin ndërgjegjësimit të vetë prokurorëve për nevojën e këtyre ndryshimeve dhe aftësitë përthisëse të sistemit ndaj ideve dhe metodave bashkëkohore. Ligji 97/2016 i mundson prokurorit të përgjithshëm të përdorë një sër instrumentash për të influencuar pozitivisht performancën e organit prokurorisë, në respekt të parimeve të decentralizimit, pavarësisë dhe autonomisë së prokurorëve. Përmes tyre, ai mund siguroj sinergjinë e nevojshme brenda organit për realizimin e funksionit të tij kushtetues. Objektivat e organit të akuzës dhe realizimi i tyre mbeten të jenë një sintezë e interësie kontributesh profesionale dhe përpjekje kolektive. Përkundër pikpamjes se ridimensionimi i rolit të prokurorit përgjithshëm do të ulë në impaktin e tij në organin e prokurorisë, mendoj se ndryshimi në thelb imponon një këndvështrim të ri mbi mënyrën e funksionimit të organit, kuptimin e drejtë të strukturave dhe forcave brenda tij, me qëllim implementimin e parimeve të decentralizimit dhe pavarësisë përmes aplikimit të instrumentave efikas që do të arrijnë të sigurojnë kohezionin, bashkëveprimin dhe shfrytëzimin optimal të gjitha kapaciteteve. Realizimi i këtyre hapave përbën në fakt edhe një nga sfidat më të rëndësishme për prokurorin e përgjithshëm. Ai duhet i mundsojë organit të prokurorisë mirë funksionimin dhe realizimin e funksionit kushtetues përmes menaxhimit të tendencave centrifugale që janë rrjedhoj logjike e konstruktit të ri, duke kontribuar në njëjtën kohë në garantimin e pavarësisë së prokurorëve dhe decentralizimin strukturor që është në funksion të së parës. Krijimi dhe ruajtja në vazhdimsi e këtyre ekuilibrave bën të domosdoshëm një rol aktiv të prokurorit përgjithshëm si i vetmi autoritet brenda organit të akuzës me kompetencat dhe kapacitetet e nevojshme për të siguruar kompaktësinë e tij. Nisur nga sa më sipër, objektivat e vendosur marrin konsiderat jo vetëm rolin ridimensionuar të prokurorit përgjithshëm, por edhe strategjinë afatmesme të prokurorisë për vitet 2018-2020 janë komplementar me të, por natyrisht shkojnë dhe për te asaj periudhe, për shkak edhe të periudhës për cilën po paraqitet ky plan veprimi. Përmes mekanizmave që jep ligji, prokurori i përgjithshëm do të jetë një kontributor i rëndësishëm dhe përcaktues në këtë ndërmarrje kolektive me objektiva si promovimi i aksionit të drejtësisë në mbrojtje të ligjshmërisë, të drejtave të qytetarëve dhe të interesit publik, rritja e shpejtësisë dhe efikasitetit të hetimit në tërësinë e veprave penale, përfshirë dhe identifikimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve kriminale, koordinimi dhe optimizimi i bashkëveprimit mes prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm dhe strukturës posaçme antikorrupsion, rritja e rolit dhe efikasitetit të shërbimeve policisë gjyqësore, forcimi i bashkëpunimit ndërinstitucional dhe ndërkombëtar, mbajtja në kontroll dhe shpërndarja e drejtë e kostove të hetimit, përdorimi i ekuilibruar dhe efikas i kapaciteteve njerëzore, teknike e financiare, rritja e ndërgjegjësimit ndaj respektimit të drejtave të njerëzit, të viktimave dhe të drejtave të tmiturve, respektimi të drejtave të mbrojtjes si faktor i rëndësishëm në ruajtjen e objektivitetit të hetimit dhe të ligjshmërisë, modernizimi i sistemit të komunikimeve dhe përpunimit të informacionit, organizimi efikas i zyrave të prokurorisë, promovimi i pavarësisë prokurorëve, rritja e përgjegjshmërisë së prokurorëve dhe policisë gjyqësore,
Përmirësimi i sistemit identifikimit të nevojave të trajnimit dhe rritja profesionale e prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore. Promovimi i barazisë gjinore brenda sistemit të prokurorisë. Rritja e transparencës ndaj qytetarëve dhe medias. Rritja e perceptimit pozitiv të publikut për punën e organit të prokurorisë dhe ajo që është dëshqetësimi të gjithëve, ulja e nivelit korrupsionit në radhë dhe prokurorisë dhe policisë gjyqësore. Për këtyre objektivave është shumë e rëndësishme që në vitet e ardhshme Prokuroria e Përgjithshme të ndryshojë rrënjësisht mënyrën e funksionimit të saj dhe të shndërrohet një strukturë dinamike, inovatore, bashkëvepruese dhe bashkëpunuese. Ajo duhet kthehet në qendër të mbledhjes, përpunimit, analizës informacionit, e aftë identifikoj tërësinë e problemeve që hasen në luftën ndaj kriminalitetit. Ajo duhet kthehet një entitet që është në gjendje të prodhojë ide dhe studime penalogjike dhe kriminalogjike. Ajo duhet kthehet një strukturë që përçon dinamizëm brenda organit dhe katalizator të ndryshimeve pozitive përmes ndërmarrjes së nismave për ndryshime ligjore, nxitjes së bashkëveprimeve efikase ndërinstitucionale dhe gjenerimit të burimeve financiare me hartimin dhe propozimin e projekteve për partnerët vendase të huaj. Hapi i parë në funksion të transformimit të zyrës së prokurorit përgjithshëm është ristrukturimi i pjesëshëm i saj, përmes një organizimi të ri dhe përcaktimi i detyrave në funksion të realizimit të objektiveve të vendosur. Përmes strukturave të saj, Prokuroria e Përgjithshme do të fokusohet mes të tjerash në monitorimin e shkeleve të ndryshme në drejtim të zbatimit të ligjshmërisë, etikës profesionale, respektimit të drejtave të njerëzit, viktimave dhe mbrojtjes së të miturve. Sigurimin e aksesit publikut në raport me shkeljen e të drejtave të subjektet të procesimit penal apo dhe në lidhje me mosrespektimin të drejtave të njerëzit. Sigurimin e një komunikimi permanent me median përmes publikimit periodik të raporteve për çështje me interes, me qëllim rritjen e transparencës dhe besimit të publikut, duke synuar dhe në standardizimin e këtij procesi. Për realizimin e sa më sipër do të krijohen mekanizma komunikimi me prokuroritë e shkallëve të para dhe të apelit, avokatin e popullit, këshillin e lartë të prokurorisë, inspektorin e lartë të drejtësisë dhe organizmat e shoqërisë civile, me qëllim shkëmbimin e të dhënave dhe identifikimin në kohë të rasteve. Rëndësi të veçantë do të marrë kryerja e kërkimeve dhe studimeve të ndryshme në funksion të rritjes performancës së organit të akuzës, edhe përmes partneritetit me institucionet vendase dhe të huaja, ku prioritetet do të jenë hartimi një raporti mbi gjendjen e burimeve njerëzore, prokuror, oficer policie gjyqësor dhe administrat, kapacitetet teknike në dispozicion, ngarkesën në punë, nevojat e riorganizimit dhe ristrukturimit të zyrave brenda 8 muajve të ardhshëm. Studimi mbi efektshmërinë e hetimit, ndjekjes penale dhe sanksioneve penale, efektet sociale në shoqëri, specifikisht tek individët e dënuar dhe familjet e tyre, në këndvështrimin e hartimit të politikave të drejta për parandalimin e krimeve brenda 4 viteve të ardhshëm. Studim mbi koston reale të hetimeve në Republikën e Shqipërisë dhe propozime konkrete për mbajtjen kontroll dhe optimizimin e tyre në raport me objektivat. Kjo të realizohet brenda 3 viteve të ardhshëm. Hartim një raporti mbi problemet e hasura në implementimin e sistemit të menaxhimit të çështjeve dhe draftimi i propozimeve konkrete për përshtatjen e këtij sistemi nevojave reale të organit, duke pasur pikësynim hedhjen e bazave për digitalizimin e plotë të dosjeve penale brenda 6 viteve të ardhshme, me synim krijimin e një baze të dhënash të aksesshme në kohë reale. Përcaktimin e rregullave të qarta për mënyrën e formimit të grupeve hetimore dhe funksionimin e tyre, duke bazuar te rregulla të tjera si shoqëri elektronik dhe respektimi i pavarësisë prokurorëve në vendimarrje. Konceptimi dhe bërja funksional e regjistrit kombëtar dhe pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Theksi do të vihet edhe në drejtim të bashkëpunimit me prokurorinë e posaçme. Është e domosdoshme që të ndërtohen mekanizma efikas të mbledhjes së analizës të dhënave në shkallë kombëtare, me qëllim koordinimin e veprimtarisë dhe shkëmbimin e informacionit mes prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm dhe kësaj prokurorie. Zyra e prokurorit përgjithshëm do të ndihmojë në drejtim të koordinimit të hetimeve mes prokurorive, të cilat duke vepruar në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra dhe në mungesë të një strukture ndërlidhëse, mund të hasin në vështirësi në ndjekjen e hetimeve të përbashkëta. Ajo do ndihmojë edhe në koordinimin e hetimeve me autoritetet e huaja, ku roli i zyrës është i rëndësishëm për shkak të kompetencës që jep ligji. Prioritet do të jetë rritja e rolit të shërbimeve të policisë gjyqësore në raport me seksionet e policisë gjyqësore. Pranë prokurorisë, pasi policia e shtetit ka kapacitetet e nevojshme njerëzore, teknike dhe financiare për kryerjen e hetimeve. Në këtë mënyrë, ekzekutivi do të marrë rolin e përgjegjësinë që i takon në këtë drejtim dhe mekanizmi i bashkëveprimit mes prokurorisë dhe shërbimeve të policisë gjyqësore do të bëhet plotësisht funksional. Përcaktimi i qartë i përgjegjësive dhe përdorimi i duhur i burimeve të policisë gjyqësore do të rrisë kapacitetet e hetimit. Zbatimi i kësaj politike, monitorimi dhe koordinimi i këtij procesi është thelbësor për ecurinë e hetimit. Përmes strukturës përgjegjëse gjyqësore do të bëhet identifikimi i problemeve që lidhen me zbatimin e ligjit nga prokurorët dhe oficerët e policisë gjyqësore.
Informacioni përftuar do të shërbejë për nxjerrjen e udhëzimeve të përgjithshme për prokurorit, si dhe informimin e inspektorit të lartë të drejtësisë për kryerjen e hetimeve për shkelje individuale nga ana e prokurorëve. Qëndrimi rigoroz në rastet e konstatimit të këtyre problemeve do të shërbejë rritjes së përgjegjësisë së prokurorëve dhe oficerëve. Për funksionimin si duhet organit, është shumë i rëndësishëm në thelb strukturimi dhe formalizimi i mbledhjeve periodike me drejtorë të strukturave në trajtën e një bordi drejtues për sigurimin e koordinimit të veprimtarisë mes tyre me qëllim që progresi maksimal të arrijë drejtim të arritjes së objektivave të institucionit. Kjo do të evitojë mbivendosjen e kompetencave brenda strukturës dhe do të realizojë lidhjen funksionale mes tyre. Ai do të realizojë mes të tjerash vlerësimin periodik të performancës së institucionit, monitorimin dhe zbatimin e planit të veprimit dhe udhëzimeve të përgjithshme dhe koordinimin dhe mbarvajtjen e përfaqësimit institucional me institucionet qendrore dhe ato ndërkombëtare. Në këtë kuadër, brenda 6 muajve do të synohet ndërtohet një bazë dhënash elektronike mbi aktivitetet ku përfaqësohet prokuroria, organizmat ku shpal, aktet dhe direktivat e miratuara, si dhe personat që kanë ndjekur aktivitetet apo kanë kryer përfaqësimin. Në bazën e të dhënave do të integrohen të dokumentat e prezantuara nga pala shqiptare, të cilat kur është e mundur do të miratohen paraprakisht prokurori i përgjithshëm. Për sigurimin dhe ruajtjen e kohezionit të institucionit, çdo 4 muaj do të organizohet mbledhje me drejtuesit e prokurorive, me synim identifikimin e problemeve që lidhen me hetimin, përfaqësimin në gjyq, organizimin e punës brenda strukturës, raportet me institucionet e tjera, identifikimin e prioriteteve në luftën ndaj krimit. Çdo vit do të organizohet edhe mbledhja e përvitshme e prokurorëve që do të ketë për qëllim të shërbejë si ansamblee e përgjithshme e prokurorëve dhe do të jetë platforma reale e shkëmbimit të ideve dhe komunikimit të problemeve mbi hetimin dhe ndjekjen penale, identifikimin e problemeve që lidhen me pavarësinë e prokurorëve, funksionimin e zyrave, respektimin e të drejtave të njerëzit, transparencën dhe përgjegjësinë. Prokuroria e përgjithshme do të synojë rritjen e bashkimit institucional si faktor kyç në përmirësimin e performancës. Do të synohet të realizohet miratimi çdo vit i dokumentit përbashkët me ministrin e Brendshëm dhe drejtorin e përgjithshëm të Policisë Shtetit mbi situatën e kriminalitetit, nivelin e bashkëpunimit dhe planifikimin e masave për rritjen e performancës policisë gjyqësore dhe hetimit në përgjithësi. Miratimi çdo vit i dokumenti strategjik me drejtorinë e parandalimit pastrimit parave në drejtim të rritjes së transparencës ndërinstitucionale dhe efikasitetit në hetimin e veprave penale që lidhen me pastrimin e produkteve të veprës penale. Miratimi një marrëveshje me avokatin e popullit për shkëmbimin periodik të informacionit dhe hartimin çdo vit një dokumenti të përbashkët mbi respektimin e drejtave të njerëzit nga organet e ndjekjes penale dhe masat e marra për shkeljet e konstatuara. Miratimi një marrëveshje me Ministrinë e Drejtësisë për përcaktimin konkret të drejtimeve të bashkëpunimit institucional dhe miratimi çdo vit një dokumenti të përbashkët mbi rezultatet e arritura dhe planifikimin e aktiviteteve pasardhëse. Miratimi çdo vit i dokumenti strategjik me inspektorin e lartë të drejtësisë për shkëmbimin periodik të informacionit dhe koordinimin e veprimtarisë. Në kuadrin e marrëdhënieve me institucionet e tjera, thelbësore është marrëdhënia me Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Roli i këtij këshilli është determinant për realizimin e funksioneve kushtetuese ligjore të prokurorisë. Për sigurimin e mbarvajtjes punës, koordinimin e punës dhe shkëmbimin konstant të dhënave mbi gjendjen e prokurorive, larkesën e punës, problemet e etikës, si dhe çdo aspekt tjetër të karrierës së prokurorëve, si vlerësimi profesional, nevojat e transferimeve, caktimet e përkohshme apo komandimet, e bëjnë të domosdoshëm ndërtimin e mekanizmave të qëndrueshëm që mundsojnë optimizimin e rezultatit. Për këtë arsye, prokuroria e përgjithshme do të luajë një rol aktiv në mbështetjen e veprimtarisë së këtij këshilli. Për realizimin e sa më sipër është e nevojshme të kryhet sa më poshtë. Miratimi çdo vit i një plani bashkëpunimi e bashkëveprimi mes prokurorisë së përgjithshme dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Koordinimi i aktiviteteve dhe shkëmbimi periodik i informacionit mbi problemet e natyrës organizative. Krijimi i aksesit në kohë reale mbi bazën e të dhënave të prokurorisë në funksion të veprimtarisë së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, si dhe asistenca permanente ndaj Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Për realizimin e këtij plani veprimi kërkohet angazhimi i burimeve njerëzore, teknike dhe financiare, për cilat unë edhe në ato çfarë ju kam prezantuar, ju kam paraqitur në mënyrë të përmbledhur, do të synohet plotësimi dhe rritja e numrit të prokurorëve në prokurorinë e përgjithshme, pasi të paraqitet një studim mbi nevojat konkrete të organit, do të synohet komandimi i ndihmës magjistratëve sipas parashikimeve të nenit 56 të ligjit, si dhe do të synohet ristrukturimi i organikave të zyrave sipas nevojave në përfundim të raportit mbi gjendjen e burimeve njerëzore në prokurori, për ngarkesën në punë, nevojat, kapacitetet teknike në dispozicion dhe nevojat e riorganizimit. Për sa i përket burimeve financiare, do të synohet rritja e buxhetit të organit të prokurorisë përmes prezantimit të raporteve, analizave të detajuara mbi nevojat e rritjes performancës dhe projekteve konkrete.
Do të synohet mirë administrimi i fondeve në dispozicion përmes rishpërndarjes së tyre, sipas fushave prioritare dhe kontrollit rigoros të shpenzimeve. Do të synohet ulja e kostove të shkaktuara nga praktikat burokratike në administrim. Do të synohet gjenerimi i fondeve nga partnerët ndërkombëtar që ofrojnë asistencë ose përmes aplikimit në projektet financuara nga organizmat ndërkombëtar. Si dhe do të synohet krijimi i partneriteteve strategjik me institucionet e tjera që ulin kostot e projekteve në sajt të kontributeve të përbashkëta. Unë vlerësoj se plani i veprimit mundson arritjen e objektivave të vendosura. Masat që do të ndërmerren do të ndërveprojnë dhe prodhojnë efekte pozitive mbi cilësinë e hetimit dhe ndjekjes penale, do të rrisin nivelin e transparencës dhe besimit të publikut tek prokuroria, ndërkohë që do të forcojnë pavarësinë dhe përgjegjësinë e prokurorëve. Kjo qasje e re nga ana e prokurorit përgjithshëm me tipare të theksuara interaktive që sinkronizon veprimtarinë e të gjitha entiteteve brenda organit të prokurorisë dhe shërben si katalizator i koncepteve dhe metodave të reja, krijon premisat e duhura për një transformim rrjedhor të organit të prokurorisë të aftë për të përgjigjur sfidave të kohës. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju falenderoj zoti Çela. Ju zgjodhët që këtë ta bëni një bashkëbisedim jo vetëm me Këshillin, me sa kuptoj unë, por edhe me publikun e gjerë. Ju e pat të nevojshme që t'i rithoni në mënyrë të shkurtuar të gjitha ato që keni thënë në dokumentin 20 faqesh me cilin Këshilli është njohur. Ndoshta ju këto e shikoni si hapin e parë drejt riparimit atij që ju e quajtet dhe problem të sistemit, që është humbja e besimit të publikut tek sistemi i prokurorisë e i drejtësisë në përgjithësi. Unë besoj që ky informacion na bën edhe më të thjeshtë në strukturimin e bashkëbisedimit me ju që mezi presim ta dëgjojmë. Unë si gjithmonë përfitoj nga rasti që kam mikrofonin këtë rast për të bërë pyetjen e parë dhe pyetja ime lidhet me disa gjëra që ju i thatë. Ju përmendët të ashtuquajturat tendenca centrifugale në sistem, të cilat e kanë origjinën në masë të madhe të ndryshimet e fondit ligjore, të cilat i kanë mëshuar pavarësisë individuale të prokurorit, në krahasim me strukturën më hierarkike nga e cila ne vim ne si Këshill, por edhe vëzhguesit e jashtëm sistemit, pasi kemi çmuar avantazhet që sjell kjo zgjidhje e re ligjore dhe kjo praktike e re pune, po fillojmë të shohim edhe problemet që ajo mund të shkaktojë në mënyrën se si funksionon sistemi. Do desha që të ndaleshit pak më gjatë këtu, çfarë mendoni që mund të bëjë prokurori i përgjithshëm për ta zbutur këtë prirje që shkaktohet nga mënyra nga rregullimi i ri që i ka dhënë ligji raportit prokurorëve me hierarkinë. Falenderoj për pyetjen, në pyetjen fakte shumë interesante dhe po është dhe shumë e gjerë në raport me atë çfarë kërkon të jap përgjigjes. Në fakt unë kam qenë për herë në bindjen time, formimin tim i bindur që pavarësia e prokurorit është shumë e rëndësishme. Pse? Nga përvoja që kam imja personale e kolegëve, marrëdhënia drejtues-vartës ka qenë një nga problemet kryesore me të cilat zyrat e prokurorive janë përballur dhe shpesh herë kanë krijuar ato tensionet brenda zyrave dhe shpesh kanë çuar në deformime të caktuara, jo thjesht të vullnetit të prokurorit, por në deformime ndoshta edhe të interpretimit të ligjit, në mungesë të cilësisë së hetimit. Ligji i ri pikërisht synoi që t'japi prokurorëve mundësinë të jenë vetvetja. Pra, mos të fshihen më mbas kolektivit, mos të fshihen më mbas drejtuesit, mos të fshihen më mbas prokurorit përgjithshëm, por të jenë përballë ligjit, të jenë përballë gjykatës, të jenë përballë opinionit publik. Në këtë këndvështrim, unë e shikoj thelbësore garantimin, ruajtjen e kësaj pavarësie, e cila për sa kohë mbetet brenda respektimit të kuadrit ligjor është e shëndetshme për sistemin. Ajo çfarë unë vëre dhe konstatoj me shqetësim është që është e mundur, është potenciale si mundësi që prokurorët caktuar
për shkak të lirisë që jep ligji, duke pasur ndoshta dhe sensin e protagonizmit, të nuk arrin ta menaxhojnë si duhet këtë pavarësi që ligji jep. Dhe kjo natyrisht prodhon pasoja. Për të menaxhuar këto situata, për të lejuar që organi të funksionojë si një i tërë, për të mos lejuar që praktika të ndryshme, raport me hetimin, raport me zgjidhjet ligjore, të ndiqen nga prokurorët, është e rëndësishme që Prokuroria e Përgjithshme të ushtrojë një monitorim konstant mbi punën e prokurorive të shkallës parë dhe të apelit. Çdo të thotë monitorim. Monitorim nuk do të thotë që prokurori i përgjithshëm të ndërhyjë në çështjet konkrete. Përkundrazi, do të thotë që prokurori i përgjithshëm të mbajë një sy hapur mbi çdo gjë që ndodh në shkallët e para dhe të apelit. Dhe mekanizmat për këtë do të ndërtohen. Cilat do të jenë këto mekanizma? Mekanizmat do të jetë përmes aksesit që do t'i krijohet publikut, përmes marrëdhënieve që do ndërtohen me organizma të tillë, me institucione të tilla, si e tham, avokati i popullit, me Këshillin e Lartë të Prokurorisë, me Inspektorin e Lartë të Drejtësisë, me dhomën e avokatisë, që është mjaft e rëndësishme. Aksesi do të krijohet, do të sjellë një bum informacioni në zyrën e prokurorit përgjithshëm, i cili këtë informacion do ta përpunojë, do ta analizojë dhe do ta përdorë në funksion të dy qëllimeve. Së pari, në drejtim të nxjerrjes së udhëzimeve të përgjithshme, që do të synojnë rregullimin e praktikave, jo për çështje konkrete, gjithmonë në një kuadër të përgjithshëm, dhe së dyti, për identifikimin e rasteve kur prokurorët në shkelje të parashikimeve ligjore kanë kryer shkelje të natyrës disiplinore dhe prokurori i përgjithshëm i ka të gjitha mundësitë që këto raste t'ia çojë në vëmendje inspektorit të lartë të drejtësisë. Kjo lidhet nga ana tjetër me atë që unë e quaj përgjegjshmërinë e prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore. Prokurorët duhet të jenë të përgjegjshëm. Dhe pavarësia dhe përgjegjshmëria shkojnë bashkë. Pavarësia nuk është liri ndaj ligjit. Pavarësia është liria për të vendosur sipas bindjes së brendshme në përputhje me ligjin. Dhe pikërisht ligji i ri procedural, po dhe ligjet e tjera, të cilat janë miratuar nga reforma në drejtësi, krijojnë tërësisht mundësinë, kanë krijuar mekanizmat të cilët lejojnë që prokurorët të kontrollohen në lidhje me përgjegjshmërinë se si ata zbatojnë ligjin, se si ata trajtojnë subjektet e procedurës penale, se si ata sillen në raport me viktimat, apo në raport me median, apo me çdo tjetër. Prandaj mendoj që ky mekanizëm që unë e kam parashtruar në fakt më të detajuar në pjesën cilët juve tashmë keni lexuar, mekanizëm sinjalizimi, aksesi, i cili do të mundësohet të jetë mundësisht online, që lidhet me transparencën, lidhet me pavarësinë, do të mundësoj të gjithëve pa përjashtim, edhe prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore, të paraqesin shqetësimet, problemet, pranë një institucioni qendror. Nuk ka kusht tjetër përveç se prokurorit përgjithshëm të ketë kujdes mbi tërësinë e problemeve të cilat mund ndeshet organi. Ndryshe, siç e tha dhe ju, tërë këto forca centrifugale do ta shpërbëjnë organin e prokurorisë. Dhe kjo do të ishte shumë e rrezikshme. Pra, pavarësia në vend të jepte efektet e dëshiruara, pra shkëputjen e prokurorëve nga politika, do të prodhonte në fakt një prokurori në kaos. Dhe këtu unë mendoj që ligji i ka zgjidhur mjaft mirë, ja ka dhënë mekanizmat në dorë prokurorit përgjithshëm se si ai të veprojë, dhe duhet vetëm që prokurori i përgjithshëm t'i vëjë në jetë këto mekanizma me gjetje konkrete, me propozime konkrete, të cilat unë i kam parashtruar në prezantim. Faleminderit Çela, koleg, zoti Bazaj, pastaj zoti Beci. Faleminderit zoti Çela, duke i falenderuar dhe për platformën vizionare që jeni paraqitur. Ju jeni një jurist i shkëlqyer dhe penalist i shkëlqyer. Mirë po, me të kurrjen e kompetencave të prokurorit të përgjithshëm dalin në pa disa elementë të rëndësishëm, siç është fusha civile, për të qenë një administrator i zoti.
Mungesa e eksperiencës në këtë fushë, sepse fusha civile është një shkencë më vete e cila ndahet në disa institute të së drejtës, që do të thotë përsëri shkencë më vete çdo institut. Mungesa kësaj eksperience si do ta implementoj dhe si do ta absorboj prokurori i përgjithshëm në rast se do të zgjidhet Olsian Çela? Faleminderit. Fal një sqarim mungesën e eksperiencës në fushën civile. Në kuptim të administrimit? Po pra, gjithmonë, të lutem, ju nuk e dini se si e kuptuat pyetjen, pra duke qenë thash se jeni një jurist i shkëlqyer i fushës penale dhe me të kurrin e kompetencave të prokurorit të përgjithshëm dalin në pa, thash, disa element shumë të rëndësishëm, siç është një administrator i Zotit duhet të jetë një civilist shumë i shkëlqyer. Pra, domethënë besoj se e kuptuat thelbin. Po, faleminderit. Atëherë, për sa i përket mënyrës së administrimit të një institucioni, pra jashtë pjesës, po themi, procedurale, penale, që është dhe funksioni jonë kryesor, unë kam qenë për 4 vjetë e gjys drejtuesi prokurorisë krimet e rënda, ku pjesë e menaxhimit ka qenë natyrisht dhe pjesa e përtej asaj që thash është detyrën kryesore, ka qenë dhe pjesa e administrimit qoftë dhe buxhetor, në mënyrën se si operonte organi. Po përtej kësaj, prokurori i përgjithshëm duhet punojë në ekip. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që njerëzit e ngarkuar për menaxhimin e burimeve financiare dhe prokurori i përgjithshëm dhe njerëzit bashkëpunëtorë më të ngushtë prokurorit përgjithshëm duhet të bashkëveprojnë, duhet të bashkëpunojnë, duhet të ndajnë të njëjtin vizion, duhet i përcjellin njëri tjetrit prioritetet, mundësitë. Dhe në platformën që unë ju kam parashtruar, disa herë jam rikthyer pjesës së kostove, pjesës së buxhetit, pjesës së administrimit. Pse? Sepse kemi përherë probleme buxhetore. Kjo është tashmë është kronike, është diçka që ne përherë flasim, nuk kemi. Por ajo që unë kam konstatuar është që kur më parë nuk është bërë asnjë studim serioz. Këto para që buxheti i shtetit i alokon çdo vit prokurorit përgjithshëm, prokurorisë, sistemit prokurorisë, si shpenzohen? A shpenzohen si duhet? A mund të mirë administrohen? A mund të rishpërndahen? Kjo është arsyeja i nderuar i zoti Baze, që unë shpresoj që shumë shpejt, duke vënë në lëvizje mekanizma të duhur, të kryej një studim mbi atë çfarë ndodh realisht në prokurorinë e përgjithshme dhe në prokurorit e tjera, mbi mënyrën se si administrohen të ardhurat, si administrohen kapacitetet teknike dhe njerëzore, për të mirë menaxhuar ato, për mos të shpërdoruar ato, duke qenë se ato janë për herë të pakta, të ndërtohen grupe pune me specialistë të fushës, me prokuror, dhe duke bërë bashkë eksperiencat, përvojat, besoj se produkti do të jetë i duhuri me qëllim që ne të arrijmë në rezultate konkrete, në përfundime konkrete, të cilat përveç se do të na ndihmojnë për të marrë masa që këto veprime të bëhen të jenë eficiente, kjo do të na ndihmojë dhe në raport me Këshillin e Ministrave, në raport me Parlamentin, ku ne të jemi të qartë për çfarë duam dhe pse e duam. Jam i sigurt që nëse ne do të jemi eficient, efektiv në këtë pjesë dhe do të jemi detajist në mënyrën se si e programojmë punën në prokurori, se si detajojmë shpenzimet, se si ne menaxhojmë të ardhurat që kemi, burimet që kemi për kryen e hetimeve, sepse në fundi çdo gjë është në funksion të kryerjes së hetimeve, apo jo. Administrata është funksion të prokurorisë. Neve do të bindim edhe ekzekutivin që kërkesat tona janë të drejta dhe që ja vlen në fundit të na mbështesin që ne të realizojmë atë çfarë në fundit pret parlamenti, pret media, pret publiku, presin qytetarët. Pra, vetëm përmes këtij bashkëveprimi, unë mendoj që ne mund të arrijmë diçka pozitive. Askush nuk i di të gjitha. Specialistët kur bëhen bashkë, arrin të japin atë çfarë është e nevojshme
për mirë funksionimin e një organi. Dhe unë i mëshoj gjithmonë bashkëpunimit, bashkëveprimit, përqasjes afrimit të vlerave më të mira për të bërë gjëra konkrete. Dhe pyetja e dytë dhe e fundit, ju falenderoj për përgjigjen. Unë duke ardhur nga fusha e avokatisë, kam konstatuar shpesh herë gjatë karrierës time shkelje të drejtave të avokatëve. Avokatët realisht përballen me situata shumë të vështira ku privohen për të takuar qytetarët që në momentin e shoqërimit, sepse vetë kodi procedurës penale ka të qartë se kur dhe si duhet shkojë mbrojtja për takim. Ndodh që ka ndodhur jo në pak raste pas 48 orësh është lejuar avokatit vetë të shkojë të takojë të arrestuarin, të shoqërorin e të tjerë. Juve keni thënë që do të kemi një bashkëpunim me dhomën kombëtare avokatisë në platformën tuaj dhe vlerësoj këtë pjesë, mirë po çfarë konkretisht do të implementoni nëse ju nesër do të jeni prokuror i përgjithshëm, në rast se do të konstatoni një shkelje të tillë nga prokurori, sepse ju e dini shumë mirë, sepse jeni prokuror me eksperiencë, që ndodh që kur shoqërohet qytetari, njoftohet prokurori dhe avokati nuk lejohet. Ju do të konstatoni një rast të tillë, a do të merrni mas kundër këtij prokurori dhe çfarë rregulloresh, domethënë në perspektivë mund të nxjini për këtë fakt? Faleminderit. Ju falenderoj për pyetjen dhe personalisht mendoj se është një nga problemet më të rëndësishme që ka në fakt hetimi. Respektimi të drejtave të personave në fazat e para të shoqërimit në polici. Si prokuror jam ndeshur shpesh me raste të individëve të cilët mbas janë shoqëruar në polici, në fakt na kanë vënë përpara fakteve të cilat ndoshta do të ishin papranueshme ti dëgjonin. Pra, kanë pretenduar dhunën, kanë pretenduar mungesën e autenticitetit të firmës në ato çfarë kanë firmosur. Shpesh këta persona kanë kërkuar avokatët mbrojtës, por nuk u janë siguruar avokatët mbrojtës që ata kanë kërkuar. Dhe kemi konstatuar shpesh mbrojtje jo efektive nga ana e avokatëve kryesisht të cilët caktohen nga organet nga policia gjyqësore në momentet e para. Janë të tërësi problemesh. Unë nuk jam në gjendje sot të them se cilat janë përmasat e problemeve. Këto janë sinjalizime që ne na vijnë shpesh. Dhe në këtë kuadër kur përgatita këtë platformë, ka qenë një nga gjërat që më shqetësonte më shumë. Pse? Çdo të kishte kuptim ky sistem ligjor, ato garanci kushtetuese. Nëse neve nuk do të jemi në gjendje të sigurojmë qytetarëve garancitë themelore në momentet e para kur u kufizohet liria. Nuk duhet përmend tani konventat, nuk duhet përmend tërësinë e çështjeve që ka shqyrtuar gjykata e drejtave të njerëzit në Strasburg në lidhje me raste të tilla. Pikërisht për të eliminuar këto gjëra. Ndërtimi një sistemi komunikimi të qëndrueshëm me dhomën e avokatisë për të sinjalizuar të tëra problemet ku avokatët ju vini nga avokatia, të mundet që këto probleme ti drejtojnë, ti bëjnë të ditura diku, mos të kenë të invesh shurdhët, që nuk i dëgjojmë kur ato probleme. Ti analizojmë të probleme, ti shikojmë nga afër dhe në rast se do konstatohet vërtet problemi, siç edhe thash më parë, do ketë një sistem komunikimi konstant të përhershëm me inspektorin e lartë të drejtësisë, për t'ja paraqitur, për t'ja përcjellë këto informacione me qëllim nisjen e hetimeve disiplinore për prokurorët, në rastet kur prokurorët kanë problemin, ose për policinë gjyqësore, për cilin ka një procedurë tjetër dhe prokurori i përgjithshëm mund ta nisë ai hetimin disiplinor. Por, tu duhet të një pikë tjetër. Dhe jo më kot synoj gjithmonë te ky bashkëveprimi të shkëmbimi permanent informacionit. Shpesh ka mbrojtje jo eficiente. Shpesh avokatët kryesisht në fakt nuk janë avokatë. Janë njerëz të cilët thjesht vendosin firmat aty ku thuhet firmosin. Dhe kjo është e papranueshme në një shoqëri demokratike. Njerëzit izolohen, merren në pyetje dhe një avokat që nuk bën detyrën e avokatit, kjo është shumë e rrezikshme. Këto gjëra duhet marrin fund. Pra, nëse ne duhet forcojmë shtetin ligjor nga një anë, shteti ligjor nga ana tjetër garanton edhe të drejtat e qytetarëve. Qytetarët nuk mund të jenë pa mbrojtje përballë forcës
së shtetit, dhunës, së shtetit, gjithmonë brenda ligjeve ajo që mund të quhet dhunë. Prandaj, mendoj që dhe identifikimi i rasteve të mbrojtjes jo eficiente. Dhe në këtë rast, unë do të kërkoj, do të shpresoj që sinjalizimet do të vinë dhe nga prokurorët, dhe nga policia gjyqësore, për rastet kur këta mbrojtës nuk realizojnë detyrën e tyre. Tërësia e këtyre problemeve besoj, duke vënë këto raste të bërë të ditura dhe dhomos kombëtarët avokatisë. Pra, të shkojmë në anën tjetër. Në një anë do kontrollojmë prokurorët dhe oficerët, në ana tjetër do sigurojmë që dhe mbrojtja të jetë eficiente. Jo të jetë një mbrojtje formale në dëm të interesave të qytetarëve. Dhe mendoj që prokurori i përgjithshëm i ka mundësitë dhe mund të sigurojë mekanizmat e dur për të arritur këtij objektivi. Zoti Beci, pastaj ka radhën zoti Balla. Faleminderit. Zoti Çela, në parashtrimin tuaj, ju theksuat se në sistemin e prokurisë janë verifikuar tashmë politika penale të pathekshme. Më konkretisht ju lutem, cilave politika penale i referoni dhe ku e shikoni problematikën? Kur jam referuar në fakt për ta plotësuar disi konstatimin tuaj, politikave penale, nuk i shoh thjesht brenda prokurorisë. I shoh më gjërë. I shoh në tërësinë e përgjigjes që ka shteti, që kanë institucionet ndaj kriminalitetit. Të doja shumë që të dëgjoja ose të ngriheshin probleme nga kushdo, nga shoqatat, nga dhoma avokatisë ndoshta, dhe nga shoqatat e gjyqtarëve prokurorëve, nga jurist, nga ekspert fushës, të dini dhe të thonin, çfarë kemi bërë në gjithë këto vite? Pse kriminaliteti është në rritje? Pse nuk kanë efekt masat që ne marrim? Sepse deri më sot kam vërej që çdo problem e lidhi me mungesën e eficiencës së organeve të drejtësisë. Problemet i ka prokuroria, problemet i ka policia gjyqësore, problemet i ka gjykata. Këto kanë pjesën e tyre. Por, unë mendoj që problemet shtrihen përtej. Shtrihen tek pikërisht tek ato që them politikat penale. Apo keni dëgjuar në një rast ku përveç ashpërsimit të dënimeve të ketë një politikë tjetër penale në Republikën e Shqipërisë? Personalisht, unë dëgjoj vetëm ashpërsim dënimesh. I kemi krahasuar ne ndonjëherë në raport me vendet e tjera të rajonit të Bashkimit Evropian, cilat janë dënimet, masat dënimeve që ka kodi penal shqiptar në raport me kodet e vendeve të tjera? Këto masa dënimit të ashpra na kanë dhënë ne rezultatet e pritura? A mendon ndonjëherë që këto masat e sigurimit që ne dhe i japim vend e pa vend ekstreme, çfarë pasojash shkaktojnë këto tek familjet atyre të cilët izolohen? A ka qenë domosdoshme vërtet që prokurori të shkojë të kërkojë masa ekstreme në çdo rast? A mendojmë ne ndonjëherë që ai njeriu i cili ka bërë një vepër penale me cilën mund të hetohet dhe pa shkuar në burg, ka një punë, ka një familje, ka fëmijë të cilët ngelen pa mbështetje. Ata fëmijë të cilët atij njeriu që dënohet me burg, kur ndoshta mund të aplikojnë dhe me metoda alternative të dënimit, si do jetojnë? Do jenë në rrugë. Çfarë do bëjmë për të jetuar? Ne nuk kemi shoqëri e pasur. Ne duhet marrim konsiderat që aplikimi i ligjeve penale nuk duhet cënoj thelbin, familjen. Dhe ne në fakt, duke qenë të ashpër, të përgjithsisht më vjen keq ta them, po të ashpër kemi qenë përgjithsisht me shtresat e dobëta, me njerëzit e pambrojtur. Çfarë kemi bërë? Ne thellojmë probleme sociale. Dhe duke thelluar probleme sociale, neve përgatisim breza të rinj që janë në rrugë sot, dhe që nuk kanë të ardhme dhe që nesër janë fidanishtet e krimit. Prokuroria, policia gjyqësore, duhet që ti shikojnë të kenë një vizion. Duhet të kenë një vizion dhe vizioni i tyre nuk mund të jetë thjesht aplikimi i ashpër i ligjit. Jo. Neve duhet të kemi vizion të gjermë i shoqërinë. Duhet dim që ligji duhet zbatohet dhe duhet të jetë i ashpër në rastet kur vërtet duhet të jetë i ashpër. Dhe vetë kodi i procedurës penale të lejon të zbatosh si duhet, mos të jesh ekstrem. Neve përgjithsisht jemi ekstrem, nuk i di arsyet. Por
ajo që unë kam propozuar në platformë është pikërisht kryerja e një studimi mbi efektet që ka hetimi penal, sanksionet e zbatuara, efektet që kanë këto sociale mbi qytetarët, efektet parandaluese, pra sa na kanë ndihmuar këto ne përgjatë këtyre viteve që ne të ulim nivelin e kriminalitetit. Dhe pasi të kemi një panoramë të qartë, mendoj se mund të ketë vend për propozimin e ndryshimeve legislative që të jenë thelbësore, të përbëjnë sens, të jenë të tilla që të kenë ligjin fund të ketë moral. Dhe ne s'duhet ta harrojmë kurrë. Ligji dhe morali duhet të shkojnë për herë bashkë. Dhe patjetër më pas që kjo do të pasqyrohet edhe në mënyrën se si prokurori i përgjithshëm do të ndërveprojë me institucionet e tjera apo dhe me shkallët e prokurorisë të shkallës parë apo apeleve përmes nxjerrjes udhëzimeve sa mund të jetë mundur brenda ligjit. Ky është vizioni im i nderuar zoti Beci në raport me pyetjen tuaj. Atëherë zoti Balla më rezervon të drejtën zonjës Seiti për të bërë ajo pyetjen e saj. Faleminderit zoti kryetar. Faleminderit i nderuar prokuror që u bët pjesë e kësaj gare, por të falenderoj për një interpretim të veprimtarisë i pavarur dhe të politikës penale që ju sapo shfaqet. Dhe në raport me këtë, madje me të dy këto interpretime, si fjali, si veprimtari, si logjik, dua t'ju bëj një pyetje se si e mendoni ju, si kandidat për prokuror të përgjithshëm, postulatin e Universitetit të Drejtësisë të Harvardit, e keni një pjesë të shkruajtur këtu, që prokurori është motori i demokracisë. Faleminderit. Falenderoj për pyetjen, edhe më vjen mirë se është në harmoni me atë çfarë realisht përbën një nga elementet thelbësore të formimit tim. Dhe pse e them këtë? Kam bërë shpesh debate me kolegë për gjatë viteve. Cili është roli prokurorit në fakt, në proces? Ka kolegë të cilët janë në gjykimin tim më pak garantistë. Dhe mënyrën se si ata interpretojnë ligjin duan shpesh duke vepruar ndoshta në mënyrë të cegët, pjesën e respektimit garancive në raport me procesin t'ia lënë vetëm gjykatës. Ndërkohë që në bindjen time, për shkak të formimit tim, është shumë e rëndësishme që prokurori është hallja e parë e garancisë për zbatimin e ligjit, për respektimin të drejtave të viktimës, për respektimin të drejtave të pandehurit, të subjekteve të procedimit penal. Dhe nëse prokurori nuk do të ishte i përgjegjshëm në raport me respektimin e tyre të drejtave, ai nuk do të ishte një funksionar i mirë. Përkundrazi, ai do të ishte një zbatues mekanik i disa mekanizmave që ligji ja njeh, por nuk do të ishte ajo që ju thatë një mbrojtës dhe promotor i demokracisë. Demokracia mbrohet në dy mënyra. Mbrohet duke vënë për përgjegjësisë penale ata që shkelin ligjin, ata që kthehen rrezik për rendin demokratik, ata të cilët përmes veprimtarisë tyre kriminale dëmtojnë shoqërinë, cënojnë standardet e jetës. Por nga ana tjetër, është e rëndësishme që duke qenë vigjilent ndaj respektimit të drejtave, prokurori një të kohë kthehet në, si thua, në hallkën e parë garantuese të dyja këtyre elementeve. Pra, nga njëra anë, ai garanton që askush mos të cënojë sistemin, shoqërinë, dhe nga ana tjetër, ai është garanti që shoqëria nuk do t'i nënshtrohet dhunës së verbër të ligjit apo të arbitraritetit.
Prandaj jam i bindur që mënyra se si unë e shikoj, se si unë mendoj të ndërtoj të ardhmen, mënyrën se si prokuria e përgjithshme duhet të funksionoj, të operoj për 7 vitet e ardhshme, do të arrijnë ta plotësojnë atë që ju sapo thatë. Ai në fakt është një vizion për të ardhmen dhe është një vizion modern për të ardhmen. Dhe unë e mbështes plotësisht edhe besoj se i kam dhënë përgjigje me platformën. Koleg, përpara se të jap fjalën zotit Ballit, i cili kishte merak të shtronte pyetjen e fundit, po bëj edhe unë një pyetje që e kam bërë dhe kandidatëve të tjerë. Unë kam këtu një informacion nga shkolla e magjistraturës, jam përpjekur të kuptoj nivelin e angazhimit të 3 kandidatëve në mësimdhënien në shkollën e magjistraturës, si ekspert apo si lehtësues. Nga 3 kandidatët ju jeni ai që ka angazhimin më të lartë në mësimdhënien në shkollën e magjistraturës. Si mendoni ju që ky fakt duhet ta ndikojë këshillin në vlerësimin e profilit tuaj në këtë garë? Bashkëpunimi im me shkollën e magjistraturës ka nisur që në vitin 2008. Dhe ka vazhduar, unë jam ekspert i jashtëm i shkollës për atë viti, ndërkohë që tashmë jam dhe pedagog i jashtëm i shkollës. Por për të ardhur tek pyetja juaj, ti je ekspert i jashtëm në programet e trajnimit vazhdues. Në fakt është e dobishme jo vetëm për ata të cilët unë mundohem të paraqes ato çfarë unë përfitoj nga eksperjenca ime. Por ndërkohë më ka ndihmuar të kuptoj shumë në raport me gjendjen e organit prokurorisë, mbi gjykatat, mbi problemet reale që ka sistemi. Këto probleme që nuk janë vetëm thjesht ligjore, por janë probleme të natyrës praktike, probleme të natyrës administrative. Dhe ky bashkëveprim, të qenit ekspert ndërkohë përballë kolegëve të tu, janë si dy janë komunikuese të cilat vazhdimisht japin dhe marrin me njëra tjetrën. Dhe ndërkohë që unë kam dhënë, ndërkohë kam marrë shumë, kam përfituar shumë. Dhe është një eksperiencë e pazvendësueshme. Dhe kjo eksperiencë që unë kam marrë për gjatë atyre 10-11 viteve, padyshim që do të ndihmojë në mënyrën se si unë do të implementoj vizionin tim për të ardhmen e organit. Dhe pikërisht një pjesë e atyre përfitimeve që unë kam pasur nga kjo, janë edhe pasqyrohen edhe në vizionin që unë kam parashtruar sot para jush. Një nga problemet që unë kam vënë re dhe të cilën e kam cekur disa herë për gjatë prezantimit që u kam paraqitur, ka të bëjë me trajnimet dhe cilësinë e trajnimeve. Ka një problem konstant me autoritetet shqiptare, institucionet shqiptare. Sa herë ballafaqohemi, të paktën po flas edhe me partnerët e huaj. Kur flasim për trajnime, gjithmonë është mirë të marrësh trajnime. Njerëzit kanë nevojë të trajnohen. Trajnimet i bëjnë profesionistët më të mirë. Por ajo ku unë konstatoj që është problemi real është për çfarë trajnohemi. Pra, ne si prokuror, ne si prokurori, a e dim vërtet cilat janë nevojat tona reale të trajnimeve? Apo duhet të pranojmë çdo gjë që neve na ofrohet? Patjetër që ka projekte trajnimi, ka shkolle magjistraturës, kanë partnerët tanë që na ofrojnë me shumë zëmërgjërsi dhe nga cilat ne duhet të përfitojmë. Por, ajo që unë e kam theksuar edhe në platformë, ne tashmë duhet të kthehemi të marrim një rol aktiv. Dhe cili është ky rol aktiv? Përmes identifikimit të nevojave. Pra ne duhet jemi ata që identifikojmë realisht çfarë ka nevojë prokurorët. Mos të kemi një rol pasiv. Dhe duke marrë këtë rol aktiv, neve jo vetëm do të jemi në gjendje të identifikojmë, por do të arrijmë që përmes propozimeve konkrete ne të bëjmë palë qoftë shkollën e magjistraturës, qoftë misionet ndërkombëtare, në realizimin e projekteve vërtet domethënëse për sistemin, që vërtet tu vlejnë prokurorëve. Mos të arrijmë në nivele të tilla ku prokurorët vajtjen për të trajnuar, ta shikojnë ose si dy ditë pushim, ose si një kokçari. Ka plot raste që kjo gjë ndodh. Ne duhet të eliminojmë, duhet të kërkojmë cilësinë dhe jo sasinë. Problemi më i madh që ka Shqipëria sot
është që neve sot jemi kthyer në ropë të statistikave. Matet çdo gjë me numër. Sa trajnime ka shkuar prokurori, sa trajnime ka shkuar gjyqtari. Po a është pyetur ndonjëherë, morë këto trajnime të vërtet, a kanë dhënë efekt? Sa më të mirë janë prokurorët dhe gjyqtarët pas këtyre trajnimeve? Në përvojime personale, jam i sigurt që kanë dhënë, edhe në platforme kanë përmendur që sot prokurorët janë më të mirë se ata të para 10 viteve. Por mund të bëhet më mirë, patjetër që mund të bëhet mirë, mund të bëhet shumë më mirë se sa kaq. Dhe pikërisht ky element, ajo përvojë që unë kam përfituar për gjatë këtyre viteve, duke bërë prokurorin e përgjithshëm aktiv në këtë pozicion në raport me procesin e trajnimit, mendoj që do vlej edhe në studimet që do ne të kryejm të gjendjes reale të sistemit, të gjendjes reale të trajnimeve në raport me prokurorët oficerët e policisë gjyqësore. Pra, duke kryer këtë bashkëveprimin, si thua, me institucionet e tjera, unë mendoj që përvoja ime në këtë drejtim do të ndihmojë dhe do të jetë në fokus të veprimtarisë për vitet e ardhshme. Duke di nëse u përgjigja asaj që ju. Faleminderit. Zoti Balla, zoti Sheshi. Se u mësuam që nga kolegët prokurorë nuk para vijnë pyetje, kjo është relativisht e shpjegueshme, ata ju njohin më mirë se sa ne jo prokurorët. Zoti Sheshi po e prish ndonjëherë rregullin, zoti Sheshi keni fjalë. Prokuror Çela. Në fakt, në lidhje me ju, do doja që të doja dhe isha interesuar se si mendonin ju marrëdhëniet me Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por në platformën e paraqitur nga ju, edhe në atë që sapo e thatë dhe në Këshill, mendoj se keni pasqyruar mjaftueshëm këtë ide, kështu që po kaloj në pyetjen që reflekton shqetësimin tim për sigurimin e pavarësisë së institucionit. Dhe doja të dija mendimin tuaj, se çfarë e thanë është fakti, apo ligjore. Dhe çfarë cilësisht tuaja do t'ju bënin të përballoni një presion të mundshëm të politikës ndaj punës së prokurorit përgjithshëm, në rast se ju do të mbroshni detyrë të tillë. Nderuar zoti Sheshi, të jesh prokurori përgjithshëm do të thotë të jesh fytyra e organit të prokurorisë. Do të thotë që tek ty prokurorët të shohin garancinë, të shohin sigurinë, të shohin edhe shpresën për të ardhmen në kuptim të një prokurorie më të mirë. Tek prokurori përgjithshëm, qytetarët shohin garantin e sigurisë tyre. Tek prokurori përgjithshëm media, e cila është e pranishme sot, vazhdimisht kërkon, pret që ai të jetë modeli i asaj, promotori i vlerave në raport me garantimin, sigurimin e interesit publik. Ky prokurori përgjithshëm që do të jetë përballë këtij mjedisi, unë nuk e shikoj se si ai do të arrijë mos të përgjigjet këtyre kërkesave. Kjo nuk lidhet vetëm me personalitetin e prokurorit përgjithshëm. Unë mendoj që një nga arritjet e reformës në drejtësi ka qenë pikërisht sigurimi i pavarësisë së prokurorëve. Si është arritur? Kodi i procedurës penale, ligji për prokurorin, rregullimet kushtetuese i kanë lejuar prokurorëve sot të kenë dinjitet. Askush sot, asnjë prokuror nuk mund të justifikohet se për shkak të problemeve ligjore ai nuk mund të jetë i pavarur. Përkundrazi, ai sot është i pavarur dhe mban përgjegjësi çdo prokuror vet për mënyrën se si ai komportohet në raport me politikën. Dhe do të ishte përgjegjësia direkte e prokurorit përgjithshëm nëse ai sot do t'i nënshtrohej presionit politik. Nuk ka nevojë sot prokurori të nënshtrohet presionit politik. Ne kaluam një proces të vështirë reforme, është
procesi vettingut që është ndërkohë në proces, dhe në fund të fundit procesi vettingut çfarë po bën? Po u jep prokurorëve dinjitetin, po u jep garancinë për të qenë pavarur. Dhe në këtë kuadër, prokurori i përgjithshëm vlen po aq sa çdo prokuror tjetër i Republikës së Shqipërisë. Faleminderit. Zoti Balla atëherë. Atëherë, zoti Çela, faleminderit që u bët pjesë e kësaj gare të hapur nga ana jon. Ju ashtu si dy konkurrentët e tjera keni një karrierë të gjatë në sistemin e prokurorisë dhe nga platforma që ju shpalosët tregoj që e njihni mirë problematikën e prokurorisë duke bërë dhe karrierë në këtë sistem, duke qenë drejtues për disa vite. Unë pasi dëgjuam atë anën hard të prokurorit Olsian Çela, unë kisha një pyetje disi më soft, më të veçantë, dhe doja të dija nga ana juaj si lindi ajo shkëndija e parë që ju shtyu juve të hyni kësaj gare, kaq të bukur, profesionale, po kaq edhe të fortë. Faleminderit. Po nuk ka një shkëndijë të parë. Kjo është ambicie. Në momentin që bësh prokuror, mendoj që fundit të gjithë secili prokuror i Republikës Shqipërisë e ka një ambicie të tillë. Të jetë dikur, një moment caktuar të jetës prokuror i përgjithshëm. Dhe kjo ka ndodhur edhe me mua. Patjetër që në hapat e para të karrierës, unë mendoj që jam njëri që punoj për të ardhmen dhe kam përqendruar forcat e mia, intelektin tim, jo vetëm në drejtim të realizimit të asaj detyre që mua më ka kërkuar ligji dhe kushtetuta, por edhe në drejtim të realizimit të ambicjeve që unë kam. Sepse mendoj që çdo kush, çdo prokuror apo gjyqtar qoftë, mund të japi sistemit, mund të jetë një kontribut pozitiv. Dhe nëse kjo përbën është pjesë e asaj që ti do të jesh, në qoftë se mendon se ke kapacitetet për ta bërë këtë institucion më të mirë, në fundit për të kontribuar që ky vend të bëhet më i mirë, për sa kohë kjo dëshirë ekziston, unë mendoj që ambicia është tek çdo prokuror sot. Tek unë kjo ka qenë herët, nuk ka lindur sot, ka shoqëruar gjatë gjithë karrierës time, më ka shoqëruar kjo ambicie, dhe sot që u paraqiten edhe kushtet e rrethanat, vendosa të kandidoj këtu para këtij këshilli të nderuar. Ju kujtoj dikur kam qenë dhe unë pjesë e një këshilli, por nuk i kemi pasur kompetencat tuaja. Gjithsesi, shpresoj që vërtet ajo çfarë unë besoj dhe ajo çfarë unë jam, në rast të një zgjedhje vërtet të sjellë diçka pozitive për jo vetëm për në pikpamjen personale të realizimit tim personal, por të sjellë diçka pozitive për vetë sistemin dhe për vendin. Faleminderit zoti Çela. Atëherë në këtë moment ja kaloj fjalën miqve tanë ndërkombëtar që të bëjnë ata pyetjen e tyre dhe siç ju thash në fillim, ju mund të zgjidhni të përgjigjeni në anglisht, pyetja e tyre do të jetë në anglisht ose në shqip. Zonja Lakomi në emër të miqve tanë ndërkombëtar. And my question is on behalf of both Optat and Euralius as part of the international observers of this process. Dhe pyetja ime do të jetë dhe në emër të Euraliusit si nga ana e partnerëve ndërkombëtar. You've mentioned that independence is an important element of the reforms and a key part of the new functioning of the prosecutor's office. Ju përmendni që pavarësia është një pjesë thelbësore e funksionimit të institucionit të prokurorisë. So I want to ask you a question about independence and how you see your role if you are selected as Prosecutor General. Dhe pyetja time ka të bëjë me pavarësinë dhe si e shikoni rolin tuaj ju në këtë aspekt si prokuror i përgjithshëm. So one element is that you want prosecutors to learn and benefit from the experience of their colleagues. So how would you distinguish between situations where you might be mentoring someone or consulting with them and potentially interference if a prosecutor contacts you and says, I'm seeking advice? And I have another part to that question. The second part to that question is,
what role do you have as the Prosecutor General to assist in developing the professionalism of prosecutors in concrete cases? Pra, pyetja është e përbërë nga dy pjesë, si do ta bëni ju dallimin kur ju konsultoheni me kolegët tuaj dhe të bëni dallimin që ndërmjet konsulencës ju jepni dhe mos ndërhyrjes në punët e tyre. Dhe dyta ka të bëjë me zhvillimin profesional të prokurorëve. Thank you. Thank you for your question. I think that it's very important what you said, because we have to make a clear distinction between the independence of the prosecutors and how we in the General Prosecution Office in the future will know to respect it. I think that it's an intrinsic part of the whole thing that General Prosecutors should and must work to ensure this independence. And how? Of course, not in concrete cases. I will not allow that for this to happen. It would be not acceptable. But I will contribute to the creation of a system where people, prosecutor, could signal cases of problems with their directors in their offices. When they see that there are directors in the offices who are interfering in their cases. This is what I think it's important regarding your question. And there is nothing linked regarding the way this prosecutor could solve the question. I will never do that, because in that case, I would think I will undermine the whole legislative reform regarding the independence of the prosecutors. Turning back to the concrete case, how I will act in the future, so how I will instruct prosecutors in order to preserve the independence. I think that by creating a system of communication, when we can collect informations, analyze these informations regarding concrete cases, to see how the prosecutors have perceived the independence, how they interact with their directors, how do they behave, how do they see, how do they proceed with their cases. And if we see that they are not applying the rules that are established by the law, if we see that are the directors who, through what they have, what they can, are not allowing the prosecutors to be really independent, this is when I think the general prosecutor should and must issue general instructions for the offices. But this is a process. In order to succeed that, we have to establish a system of communication of informations and to gather all the information, and I said before, from lawyers, from the prosecutors, from the High Council of Prosecutors, from the High Inspectors, from the citizens. All these informations will be focused also on the respect of independence of the prosecutors. And all this situation will be analyzed and also will have a product. Which will be the product? The product will be the instructions we are going to give to the prosecutors, to the prosecution offices. And this is very, very important. So we have to make clear distinction, no contacts with prosecutors. This will undermine the whole legislative reform. And I'm very, very convinced about that. Atëherë, në mënyrë të përmbledhur, si pika kyçe mund thuhet pavarësia e gjyqësorit, si mund të jetë komunikimi, më falni, prokurorisë, si mund të jetë komunikimi ndërmjet e prorit dhe prokurorit të çështjes i cili ka në dorë një çështje konkrete,
dhe vija e kuqe pastaj mos ndërhyrja në çështjen konkrete dhe se si prokurori zgjedh për ta zgjidhur çështjen e tij konkrete dhe duke bërë kujdes gjithashtu që brenda zyrës së prokurorisë, të gjithë ata që janë e prorë të mos kenë mundësinë që të ndërhyjnë në çështjet konkrete të prokurorëve dhe duke analizuar i gjithë ky informacion në fundit mund të dilet nga prokurori ose nga prokuroria e përgjithshme me udhëzimet përkatëse në mënyrë që të lehtësohet qoftë komunikimi, pavarësia e prokurorëve në zgjidhjen e çështjes konkrete dhe mos ndërhyrja në punët e tyre, pak a shumë. I would like to add also, I have been told some weeks ago that there is a regulation being drafted regarding the relations between the directors of office and the prosecutors regarding independence. Because Tashmë duke u përpiluar një rregullor dhe kjo rregullore rregullon pikërisht marrëdhënien e prokurorëve dhe kryeprokurorëve të zyrave prokurorie. Because the directors of the offices have been complaining about their prosecutors that they cannot control their prosecutors. Se ankesa e drejtuesve të zyreve ka qenë që ata nuk mund kontrollonin prokurorët përkatës brenda zyrës tyre. And I think this is not acceptable. Dhe mendoj që kjo nuk është e pranueshme. The way how the new directors of the offices perceive the whole issue is not acceptable. So they think that they can control their prosecutors. Pra While mënyra se the si law konceptojnë ata rolin e tyre është e papranueshme sepse ata mendojnë që mund të kontrollojnë gjithçka që ndodh brenda zyrës përkatëse të prokurorisë. Why the law has gone totally the opposite way. Ligji ka drejtimin krejt tjetër. And it's very clear. So this is how we could allow to directors of the offices to influence on their decisions of the prosecutors. This is a tool for the directors to influence, not because only of their convictions, but also of other interferences that come from outside, maybe from politics. Pra kjo është mënyra për të ruajtur prokurorët nga ndikimet e jashtme, qoftë kjo brenda zyrës nga e prokurorit direkt ose nga ndikimet e jashtme që mund vinë edhe nga politika. What we should do is not to limit the independence of the prosecutors. What we should do is to make them accountable for their actions. Ajo që duhet bëjmë ne është të mos i bëjmë ata të pavarur, të mos i bëjmë ata të papërgjegjshëm, por të i bëjmë ata në fakt të përgjegjshëm. This is how I see the whole thing about the independence. We are here to guarantee them the independence and to become, at the same time, to let them to become there more accountable. This is how the new system will work. Pra këndvështrimi i sistemit të ri është që prokurorët jenë të pavarur, por jo të papërgjegjshëm. Faleminderit zoti Çela për gjitha shpjegimet tuaja në rreth 1 orë e 1 çerek. Ju me prezantimin tuaj jo vetëm që na ndihmoni ne të kuptojmë më mirë, ndihmoni publikun të kuptojmë më mirë, por do ndihmoni edhe ata që nesër deri do t'i kërkojnë llogari, nëse ju do të jeni prokurori i ri i përgjithshëm i Shqipërisë, e kam fjalën për kuvendin, për këshillin lart prokurorisë, për publikun dhe të gjithë. Ju falenderoj edhe një herë dhe ju uroj një ditë të bukur. Faleminderit zoti Ibrahimi, shpresoj se ti ketë shërbyer mbledhja sotshme jo vetëm këshillit lart prokurorisë, po ti ketë shërbyer edhe media sot pranishme që vlerësoj shumë prezencën e saj, po dhe publikut për të njohur disa nga problemet reale të sistemit prokurorisë dhe shpresoj që të kemi krijuar të paktën, të kemi ndihmuar sadopak sot për të rritur ndoshta edhe besimin e publikut se diçka e mirë mund të bëhet në këtë vend në vitet në vijim. Faleminderit.